Përjashtimi i përfaqësuesve serb nga takimet dhe tubimet, pezullimi i vizitave nga zyrtarë evropianë, ku vizimi dhe mohimi i mbështetjes financiare nga BE-ja. Këto janë ato që mund të presë Beogradi zyrtar nëse vendet e Unionit Evropian vlerësojnë se vendi vendimarrësit nuk janë duke bërë mjaftueshëm për të ndikuar në depërshkallëzimin e krizës aktuale me Kosovën. Kështu gjikojnë shumë analistë politik në Beograd duke komentuar deklaratën e zavëdhën si të shërbimit i ashtëm të bëjes Peder Stano, se Serbia mund të goditet nga masët e Bruxellit, nëse shtetë dantare vlerësojnë se si Beogradi nuk po bënë sa duhet për të ndikuar në qëtsim në situatës në Kosovë. Në konferencë për media Stano deklaroj, gjithë shka që bëjmë e bëjmë në koordini me 27 antarë të bëjes dhe partnerë të antë uaj, kryës i shëbat. Ne do të marri masa dhe ndaj Serbis në së se shtetë e vlerësojnë si në atmosferën aktuale dhe duke marrë parasysh kontekstin aktual, Serbia nuk po bëna zjo për të qetsuar tensionin, tha Stano në përgjigje të pjydjes një gazetari. Vladimir Medjak në kretari Lëvizis Evropiane në Serbi thot se një veprimi i tili Bruxellit është mjafti mund shumë dhe se gjithë që ka më bërë kunder Prishtinës mund ta bëjnë edhe kunder Serbis nëse gjikohet se është burimi tensioneve. Medjak nuk mund të vlerësoj se sa afer janë saksionet, po shtoj se është reguës fakti që stano përmendi se ka i dedo tila që qarkulloj në Bruxellë.